Jemi rikthyer në studio, por Diana e ka lënë studio, nuk mundi dot. Në momenti që po dëgjonte bisedën e titruar që kishte bërë gazetaria, la studion dhe u largua. Ma vjen shumë keq, sepse është e rëndë teksa dëgjon që vajza thot nuk dua të flas më me nënën. Po ç'të bëj, nuk dua të flas më me fëmijët e mi. Duhet të duroj. S'kemi ç'bëjmë. Për të qetësuar pak Arben. Ja, çik forcë vetes tani. Arben, edhe ju e kuptoj, jeni i tronditur nga kjo që të gjuajt në këto momente, do qetësoni, më duhet të dalë dhe unë nga studio për të folu pak me Dianën e cila u trondit shumë, dhe është më se normale. Një prind që prej 8 muaj kërkon të mësoj për fatin e të bijës, bën gjithçka për ta gjetur, e fal për të gjitha gabimet, dhe kur dëgjojnë që vajza nuk pranon të flasi, dhe e ftohtë thotë që thojni nënës, jam shumë mirë dhe mora djali që dashuroja, dhe nuk dua ta di as për fëmijët nga martesa e parë. Kjo është vërtet e rëndë, dashur Esmeralda, unë e kuptoj që në këto momente jeni shtatzën, prisni të bëni nën për herë të tretë, padyshim të keni jetën e gjatë, të vazhdoni të jeni të lumtur, ashtu siç e tha dhe nëna kur ishte e ftuar në studio, por jo të harrosh të shkuarën, të harrosh dy fëmijët e vegjël, pasi është nëna juaj e cila me pak para, me shumë borxhe, po mundohet të rrisi vajzën tënde, pasi bashorti e ka sjell vajzën 2 vjeçare dhe e ka lënë në fshatin tuaj, duke i thënë nënës dhe babait të kujdeset për rritjen e saj. Kështu që dashur Esmeralda, reago dhe mendo çfarë ke lënë brapa. Ke lënë dy fëmijë të vegjël, dy ëngjëj që të kërkojnë çdo ditë ty. Do ta ftoj Dianën sërish në studio, jam lutur që ajo mos ta braktisë emisionin, pasi në pjesën e tretë unë do tentoj të marr Esmeraldën live me shpresën. O, erdhe me vajzën? Po. Po pse futu, mos ta kishin futur vajzën në studio? Për çfarë ma solle vajzën në studio? Po ta, po të vendon të një mesazh që kërkon vajza vet. Vajza Esmeraldës është 2 vjeç. Po, 2 vjeç. Mirë, që mos ta abuzojmë të lutem me imazhin. Po, të lutem, më mirë, e nxjerrim vajzën, na ndihmo Elda. E nxjerrim, ndoshta do qaj se kërkon gjyshën dhe me ty është rritur, mund të ulesh. Diana, të lutem, je qetësuar? Unë e kuptoj që nuk u ndjeve fare mirë momenti që dëgjove zërin e vajzës. Ndoshta të gjithë gabojnë në jetë, edhe Esmeralda gaboi, por duhet të gjetur një rrugë, një zgjidhje. Më me jetë lumtë është koshu. Të keni jetën e lumtur? Po, të keni jetën e lumtur. Jetë. Zdo të flasë, zdo, s'kemi që bëjë. Jo, në tila situata, unë kuptoj, nuk keni qëfar të bëni, dhe ju. Jo, s'kem. Pavarësisht se ajo ka lënë dy fëmijë nga martesa e parë, ku për vajzën e vogël dy vjeçare që ka ardhur në ambientet e reportit, vajza. Po, kujdesesh ti tashmë. Po, unë kujdesem. Ndërsa Esmeralda do bëhet për herë të tretë nën. E kërkon nënën vajza? Po. E kërkon? Ju ka marrë malli për Esmeralda për ta parë? Shumë. Shumë. Është vajza e vetë me Arben? Po, di, di. Që të bëj? Unë ja kam falur të gjitha. Dhe shi vare sa që ndronë dhe të këj personë. Që ti thot babi shkeqë? Se ke frikën se mund të largohet dhe nga kjoj person? Po, se di. Unë, ato që i bëri, kalon 2000, gjashtetit, dhe bukë që kanë kanë me ne, avan dhe pasë. Avan dhe kanë bërë gjithë.